Ndërkohë, të enden e 24 tetorit në Bruxelles pritet që të zhvillohet raundi i ri takimeve në kuadër të dialogut për normalizim të raporteve midis Kosovës dhe Serbisë në nivel të krye negociatorëve. Lajmin e ka konfirmuar zëdhënësi i Bashkimit Evropian Peter Stano. Përshëndetje, po mund të konfirmoj takimin e krye negociatorëve në Bruxelles më 24 tetor, tha Stano. Kujtojmë se më 17 shtator, krye negociatori i Kosovës Besnik Bislimi dhe ai i Serbisë Petar Petković kanë zhvilluar dy herë bisedimet të ndara me të dërguarin e posaçëm të BE-s për dialogun Miroslav Lajçak, i cili nuk arriti të binte ata për një takim tre palësh në Bruxelles. Për takimin e radhës në Bruxelles për situatën në arenën politike në Kosovë me një opozite cila duket se po preteson çdo ditë brenda parlamentit, por jo vetëm,